Përshëndetje miq, mirë se erdhët edhe sot në të jetosh besimin. Sot do të flas se çdo të thotë të jesh i qëndrueshëm. A e dini që Bibla thot mos u lodhni duke bërë të mirën? Sepse një ditë do të vi dita e frutit, e korrjes, e rezultateve. Pra mos u lodhni së investuari, së punuari, edhe kur kjo që ju bëni, nëse është e mirë në thelb, është monotone për ju, sepse është një gjë e përditshme dhe e përditshme dhe e përditshme. Nga historia botërore, kemi një shembull të jashtëzakonshëm që na vjen nga Kenya. Gruaja me emrin Wangari Maathai, e cila ishte shkencëtare, filloi të mbjell disa pemë me gra dhe fshatrave të varfra. Nuk pati duar trokitje, as mbështetje politike, përkundrazi u tallu, përqeshu, përsekutua dhe në fund, në vend që shpërblej, u burgos. Për vite të tëra dukej sikur përpjekjet e saj nuk po sillnin asgjë. Por ajo nuk u dorëzua. Me kohën miliona pemë u mbollën, mjedisi u rigjallërua dhe shpresë lindi në vendin e saj. Ajo tregoi se fryti i vërtet shpesh vjen më vonë, por vjen vetëm për ata të cilët janë të qëndrueshëm. Ajo thoshte, çdo pemë që mbjell është një akt besimi në të ardhmen. Pikërisht kjo është të jesh i qëndrueshëm, të punosh sot për atë të cilën ti nuk e sheh, por do të vi nesër. Seneca thoshte, nuk është se gjërat janë të vështira dhe prandaj ne nuk guxojmë, por sepse nuk guxojmë, ato bëhen të vështira. Më lejoni të ndaj për ju shkurtimisht disa gjëra që dua t'i mbani mend. Të lodhesh është njerëzore. Të dorëzohesh është vendim. Shumë shërptorë të Zotit nuk ndalen sepse nuk besojnë më, por sepse nuk shohin rezultatet që presin. Galatasit, ku shkruan apostulli Paul te kjo letër, nuk thot nëse nuk lodheni, por thot kundërtën, mos u lodhni së bëri të mirën. Mos u dorëzoni. Aristoteli thoshte durimi është më i hidhur se vdekja, por fruti i tij është i ëmbël. Ashtu si një pemë nuk jep fryt më një herë, as përpjekjet tona, për kushtimi ynë nuk do t'japi me një herë rezultatet të shpejta. Gruaja nga Kenya mbolli fara që do t'i korrnin breza të tjerë pas saj, edhe ne shpesh mbjellim me lot, atë që dikush tjetër do ta korrë, siç Bibla thot, me gëzim. Kierkegaardi gjithnjë na kujton, besimi është të besosh përpara se të shohësh. E pra miq, qëndrueshmëri është të vazhdosh edhe kur ende nuk shikon rezultate. Së treti, Perëndia nderon qëndrueshmërinë. Zoti nuk mat suksesin siç e mat bota. Ai nderon besnikërinë, jo shpejtësinë. Ai shikon çdo përpjekje të heshtur, çdo lutje të fshehtë, çdo shërbim që duket i padukshëm. Nuk ka rëndësi sa ngadalë duke ecur, për sa kohë që ti nuk ndalesh. Lejoni të ju drejtoj 2-3 pyetje të rëndësishme. Ku jam duke u lodhur shpirtërisht? Në cilën fushë jam duke u tunduar? Të dorëzohem? Apo i mas rezultatet me orën e Zotit, apo me durimin tim të kufizuar? Ndoshta aktualisht je lodhur në shërbes, mbase në familje, mbase tek vendi i lutjes, pikërisht tek ato lutje që duket se nuk kanë përgjigje, mbase në vendin e shërbimit që nuk vlerësohet, mbase tek përpjekja për të jetuar drejt në një botë të shtrëmbër. Por fjala e Zotit thot, mbajini mend, në kohën e dur do të korrim nëse nuk lodhemi. Qëndrueshmëria nuk është heroizmi i një dite, por është bindje e heshtur e vazhdueshme e çdo dite të jetës tënde. Le t'i lutemi Zotit së bashku. I dashur Zot, më ri për të ri forcën për të vazhduar. Kur ndjehemi lodhur, i drobitur, i dekurajuar, më kujto se ti vepron edhe kur unë nuk të shoh. Më jep një zemër që nuk dorëzohet dhe një besim të palëkundur që qëndron deri në fund. Bekoj miqtë e mi, gratë dhe burrat, vajzat dhe djemt që kanë parë këtë video mesazh të kësaj dite. Na jep forcë o Zot që të vijojmë dhe të jemi të qëndrueshëm së bëri me përkushtim gjërat e mira që ti na ke besuar. Në emrin e Jezusit. Amen. Miq, kështu dhe për sot, me zi pres ju takoj nesër.